Edhe Luiz Ejllit e ka një koment për situatën e shpifur që ndodhi për Safet Gjicit. Sigurisht të gjithë e keni parë lajmin I cili pushtoi mediat sociale ku kryetari I Partisë Socialiste në Dibër ka arritur të ketë marrëdhënie intime në zyrën e tij bashkë me një vajzë. Ndërkohë, siç duket, edhe Luiz Ejllit e ka një koment për sa I përket të gjithë kësaj ngjarje të shumtuar. Nuk e dija që ishte stomatolog, ka thënë ai me të qeshura, të ka dhe follow thon fansat e tij dhe sigurisht tashmë duket se ai e ka kuptuar situatën në të cilën ndodhet edhe kryetari